Shkrimtarja Helena Kadere feston sot ditëlindjen e saj të 77. Bashkëshortja e shkrimtarit të madh Ismail Kadere ka bërë rrugtimin e saj në letërsinë shqipe, ku ka lënë gjurmë me krijimtarinë e saj. E lindur në vitin 1943, Helena Kadere është një shkrimtare e cila ka prekur pothuajse të gjitha zhanret e letërsisë. Krijimtaria e saj letrare përfshin tregime, novela, romane dhe skenar filmi. Helena Kadere është marrë edhe me përkthimin, kryesisht nga letërsia franceze. Fillimet e saj në krijimtari ajo i ka pasur me novelën Shuaje dritën vera, të botuar në vitin 1966. Helena Kadere jeton prej vitesh në Paris, por shpesh herë së bashku me bashkëshortin, ajo kalon disa kohë edhe në Shqipëri. Intervistën e fundit për mediat, Helena Kadere e ka dhënë ekskluzivisht për emisionin Hipokrati në Top Channel në maj të këtij viti. Në lidhje live nga Parisi, shkrimtarja e mirënjohur ka rrëfyer për jetimet e saj në këtë kohë pandemie. Në këtë periudhë të vështirë që po kalon vendi ynë dhe e gjithë bota, Helena Kadere vlerësoi punën vetmohuese të ekipit të mjekëve dhe infermierëve në spitalin infektiv, të cilët po përballen në vijën e parë të frontit në betejën me koronavirusin. Atëherë, dy ditë kam parë një emision tek ju brenda Covidit. Ishte tmerrsisht tronditës, sepse pash, brënda në spital, në infektiv, ato gra dhe bura, apo kryesisht gra, sepse ato ishin në shumit, ishte një pun e jashtë zakonshme, që nga ka tronditur, se qëfar pune bëhet atje që njerëzit nuk e din. Do me thërë, me ndodha këtë gjë që të ke mundësi, sa po të dalim nga ky izolim, të vetë ti përqafoj, ti përullëm, atyre grave, mes të cilave pash një heroizëm që nuk e gjenë gjukundi. Në këtë ditë të shënuar për shkrimtarin e mirënjohur nuk ka munguar edhe një urim nga Kryeministri Edi Rama, për mes një shkrimi të gjatë në rrjetet sociale. Rama e ka krahasuar Helenën me një ëngjël, pjesë e pashmangshme historisë e jetës e Ismail Kaderes.